rit apo qoftë edhe për organizata të ndryshme që janë të përfshira në turizmin e qëndrueshëm. Duke qenë që ju në këtë periudhë, le të themi edhe mjaft të shkuara, shumë kush ka qenë pjesë e këtij serie e webinarësh, janë le të themi përfshirë shumë temat me rëndësi dhe shumë prej çështjeve të rëndësishme të turizmit të qëndrueshëm, kështu që pjesa ime tashmë do të fokusohem disi tek pjesa e marketingut, çka është po aq i rëndësishëm në pjesën e promovimit. Falenderoj shumë gjithë ju që jeni prezent sot live. Një pjesë prej jush janë kolegë të mi, janë bashkëpunëtor projekte ndryshme në fushën e turizmit, një jemi tashmë prej vite, kështu që besoj që do jetë një orë interaktive ku ne do ndajmë disa informacione me të rëndësishme. Pa unë përkohë, duhet kaloj me çfarë ne sot do diskutojmë në lidhje me agjendën e këtij webinari. Ku teksa themi për marketingun është gjithmonë e rëndësishme që ne duhet njohim konsumatorët tanë, ata që janë target grupi i synuar, të duhet kuptojmë kush është profili i konsumatorit, dhe në këtë një ndër çështjet që ne do diskutojmë është pjesa e analiza e preferencave të konsumatorit për udhëtimin e qëndrueshëm. Pra, ata konsumatorë cilët pëlqejnë dhe preferojnë standardet e turizmit të qëndrueshëm. Më pas do flasim për disa nga elementet e strategjisë marketingut të qëndrueshëm, bazuar pikërisht në preferencat e konsumatorit që do prekim në fillim, pra cilat do jenë ato sugjerime që ne do ishim në vend për t'i ndarë me dëgjuesit. Dhe më pas ajo temë pika e tretë që po ashtu do jetë me rëndësi për të diskutuar, do jetë ndikimi i marketingut digital dhe i platformave online, platformat të rëndësishme në fakt në turizmin e qëndrueshëm, sepse janë pikërisht këto platforma të cilat kanë bërë rritjen e ndërgjegjësimit dhe të informacionit për standardet e turizmit të qëndrueshëm dhe kanë bërë që sa vjen më tepër shumë persona të shohin këto element teksa ata vendosin për të bërë një udhtim, për të bërë pushimet e tyre apo për formën e transportit, cilat ne do i prekem më vonë, dhe siç u përmend dhe nga Mirtioni në fillim, në fund ne do kemi një rast nga një ndër platformat më të suksesshme në promovimin e turizmit të qëndrueshëm, kryesisht aty outdoor, Outdoor Active, që është një platformë shumë e njohur, ku do jetë edhe një pjesë ku Simon që do jetë i ftuar, do na tregojë edhe se në lidhje me projektin që ata kanë ndërmarrë në zonën e Ballkanit, që synon digitalizimin e tureve outdoor. Në fakt për ta nisur doja të zgjidhja sepse kur thua turizmi i qëndrueshëm jam i sigurt që secili prej jush në momentin e parë i vjen në mendje një shprehje, një ngjarje, një po themi një ide të caktuar, por unë kam zgjedhur atë që për mua është më kuptim plota, le të themi që është një nga ato në fakt janë dy shprehje, por që janë shumë të lidhura me njëra tjetrën, që lidhen pikërisht me çfarë është turizmi i qëndrueshëm, ku citoj një thënie e cila thotë ne nuk trashëgojmë tokën nga të para tanë, ne uazojmë atë nga fëmijët tanë. Dhe shpreha e dytë është natyra nuk na përket neve, ne duhet ta ruajmë dhe ta lëmë për fëmijët tanë në të njëjtën gjendje siç e kemi gjetur. Këto dy shprehje për unë i gjej me shumë kuptim plot, pasi tregojnë më së miri se çfarë do të thotë turizmi i qëndrueshëm, pra është pikërisht që ne mjedisin veçanërisht do duhet ta ruajmë siç na kanë lënë të parët tanë dhe këtë e kemi detyrim për brezat e ardhshëm. Pra, ne çdo veprim që si shoqëri si që ne ndërmarrim do jetë shumë i rëndësishëm dhe për brezat në vijim. Dhe jo më lart se para pak ditësh u zhvillua edhe samiti botëror i klimës, pra që një ndër temat e rëndësishme që diskutuan nga liderat botërorë ishte pikërisht zhvillimi i turizmit të qëndrueshëm. Pa unë përkohë po dalim tek disa nga pikat që lidhen me atë që unë përmenda në fillim, që lidhen me identifikimin e konsumatorit që zgjedh turizmin e qëndrueshëm, pasi duhet kemi parasysh që jo të gjithë janë interesuar për turizmin të qëndrueshëm, jo të gjithë zgjedhin paketat e turizmit të qëndrueshëm dhe një pjesë ndoshta e madhe në rang global ende nuk kanë informacionin se çfarë është turizmi i qëndrueshëm dhe pse ai duhet. Çka lind nevoja që tur operatorë të ndryshëm, agjensi të ndryshme, hotele apo organizata që merren me fushën e turizmit të bëjnë një analizë të mirëfillt se cili është profili i atij konsumatori i cili do ishte i gatshëm të zgjidhte turizmin e qëndrueshëm dhe për ta njohur më mirë atë. Dhe një ndër elementet e parë që ne në marketing marrim parasysh janë pikërisht të dhënat demografike të këtij konsumatori, ku teksa përmendim të dhënat demografike kemi parasysh disa tregues, përfshir ajo që lidhet me moshën, me gjinin, nivelin e arsimit, të ardhurat apo
Pra të këtyre konsumatorëve. Ajo që vjen re në studimet që janë bërë është që në lidhje me moshën, është gjenerata millennials dhe Gen Z, të cilët janë më të prirur për të zgjedhur udhëtime të cilat kanë disa nga kriteret e qëndrueshmërisë. Pra jemi është gjenerata e re e cila është më e prirur drejt këtyre kritereve, drejt këtyre standardeve dhe janë më të përgjegjshëm në lidhje me respektimin e standardeve në ruajtjen e mjedisit, të komunitetit lokal apo edhe të çështjeve sociale. Dhe studime të ndryshme të cilat do jenë në dokument kanë nxjerrë që gjenerata Z ka 65% e tyre do ishin gatshëm të zgjidhin një formë të qëndrueshme të udhëtimit. Dhe pjesa tjetër e gjeneratës millennials janë 51% e tyre, të cilët e shohin me rëndësi këtë pjesë. Në lidhje me studime të tjera që janë bërë në lidhje me tregues demografik, ku përfshijnë të ardhurat, vjen re që persona me të ardhurat më të larta janë ata të cilët priren drejt zgjedhjes së produkteve që respektojnë, po themi, pjesën e standardeve të qëndrueshmërisë. Më pas kalojmë tek një tregues tjetër që lidhet me origjinën dhe me vlerat personale të konsumatorit. Pra, është rëndësishëm për të kuptuar edhe kontekstin se nga vinë këta konsumatorë, cilat janë vlerat atyre që për, ato vlerat të cilat ata përfaqësojnë. Pra, shumë e lidhur që shpeshherë vjen re që ata që jetojnë në qytete të mëdha, në metropole, janë pikërisht ata persona që janë më të prirur që të zgjedhin destinacione të cilat janë më të qëndrueshme, të shkojnë në zona malore, të zgjedhin ushqimet bio, pra të zgjedhin një ambient i cili është më pranë qëndrueshmërisë sesa udhëtimit në një metropol tjetër që plotëson pak nga këto kushte. Në lidhje me përvojën që këta kanë, tregon më së shumti se cilat janë, po themi, edhe pjesa e preferencave që këta konsumator kanë, një pjesë e rëndësishme e turistëve, ne e dim që udhtojnë vetëm për, le të themi, për arsye kulturore apo për çështjen e gastronomisë. Ne në Shqipëri kemi shumë turistë të cilët vijnë pikërisht prej faktit që ne kemi ushqim cilësor në zona të ndryshme, apo një tregues tjetër mund të jetë dhe turet që vijnë për në lidhje me turet e UNESCO-s. Pra, Shqipëria ka Gjirokastrën, Beratën apo Sarandën, pjesë të UNESCO-s, dhe mund të jenë shumë nga këta klientë që vijnë pikërisht në lidhje me për të parë këto destinacione. Kjo lidhet pikërisht, po themi, në lidhje me kategorinë e ndarjes konsumatorëve që ne bëjmë. Një qëllim tjetër është pikërisht motivi se ne duhet të kuptojmë tur operatorët edhe aktorët e tjerë në turizëm duhet të kuptojnë se cili është motivi, arsye që këta klient pra zgjedhin pikërisht këto ture që janë më të qëndrueshme dhe kjo është një tjetër dukuri e rëndësishme për të kuptuar që ka shumë klientë që zgjedhin ture të cilat reduktojnë ndikimin e dioksidit karbonit në atmosferë dhe përgjithsisht zgjedhin po themi udhëtimet ku është mundësia për të evituar me tren apo me autobus për të evituar po themi formën më të që ka ndotin më të lartë në atmosferë që është ajo nëpërmjet avionit. Dhe pika tjetër e rëndësishme që operatorët turistik teksa bëjnë në klasifikimin e konsumatorëve të tyre, duhet të identifikojnë pikërisht pikat unike të shitjes, të cilat lidhen me faktorë të ndryshëm, ku si që përmonda më parë në Shqipëri, jemi destinacion që jemi pjesë UNESCO-s, po një pjesë tjetër e turistëve vjen pikërisht për Peaks of Balkans, pra që është një tur i cili përfshin tre shtete, Kosovën, Maqedoninë dhe Shqipërinë, pra synojnë që nëpërmjet këtij turi të përfshin dhe vizitën në Shqipëri. Shumë të tjerë, siç përmenda më herët, lidhen me gastronominë, pra është rëndësishme që secili prej aktorëve kryesorë në turizëm të identifikojë cilat janë pikat unike të shitjes që mund të promovohen në funksion të turizmit të qëndrueshëm. Dhe dalim, kjo ishte më shumë si pjesë teorike, çfarë do duhet të kenë parasysh aktorët. Në një studim të bërë nga Expedia, një ndër platformat më të mëdha të turizmit botëror, e cila në studimin e bërë vitin e shkuar me rreth 25.000 klientë ndryshëm nga gjithë bota, nga 25 destinacione ndryshme të botës, për të kuptuar se cilat janë preferencat e tyre në lidhje me udhëtimin dhe me respektimin e standardeve të qëndrueshme të turizmit. Dhe ajo që vëmë re, tek pyetja e parë që ishte për të kuptuar se si këta klientë kuptojnë turizmin e qëndrueshëm, se çfarë u thot atyre turizmi i qëndrueshëm, ajo që vëmë re që pyetja më e rëndësishme për ta, domethënë përgjigjja më që zë 69%
të tyre e konsiderojnë udhëtimin e qëndrueshëm me paksimin e ndikimeve mjedisore. Pra, gjë e parë që u vjen në mendje teksa përmendim turizmin e qëndrueshëm është pikërisht mjedisi. E dyta përgjigje me 66% e tyre lidhet pikërisht me mbështetjen që ata mendojnë që turizmi i qëndrueshëm mbështet ekonominë lokale, pra kjo është faktori i dytë më i rëndësishëm, e treta me diferencë shumë të vogël siç e shikoni vetëm 65% e shohin turizmin e qëndrueshëm si mbështetje për kulturat dhe komunitetet lokale. Dhe katërta, që sërish me një numër të konsiderueshëm 52%, e shohin vizitën e destinacioneve më pak të njohura si pjesë e udhëtimit të qëndrueshëm. Pra, me të gjithë e dim që të shkosh në destinacione të cilat nuk janë pjesë over e të mbi populluara, siç janë destinacionet të njohura, po themi Dubrovniku, Venecia, Milano, Parisi, por synojnë pikërisht të shkojnë në zona më pak të njohura, më pak po të vizituara në mënyrë që të ndihmojnë në atë që është një ndër kriteret e turizmit të qëndrueshëm, një element që është promovimi i destinacioneve të reja, të cilat sjellin rrjedhimisht ndikimin e tyre në ekonomi, vendase, por po ashtu edhe në mbrojtjen e mjedisit. Një pyetje tjetër lidhet me të dhëna të rëndësishme për të ndarë nga ky studim, që u kam zgjedhur disa prej tyre, studimi është disi i gjatë, ku dhe treguesi më i rëndësishëm që vlen për të përmendur dhe për të marrë në konsiderat me të gjithë ne që jemi të përfshirë në industrinë e turizmit, është fakti që 90% e këtyre personave që kanë plotësuar këtë pyetësor mendojnë që teksa udhtojnë të zgjedhin një destinacion të qëndrueshëm është diçka e rëndësishme për ta. Më pas 56% prej tyre tregojnë që në momentin që kanë parë për bërë një udhtim apo pushimet e tyre, kanë vënë re që 56% e tyre vënë re që platformat e ndryshme ofrojnë opsione që lidhen me ndikimin e ulët mjedisor, pra ka të cilat do i tregojnë më vonë tek platformat e rëndësishme online, pra është një formë e rëndësishme që bie këta konsumatore kanë vërë të dukshme në promovimet online. 37% e tyre kanë vënë re alternativa udhëtimit të cilat ofronin kompensimet e karbonit, të cilat po ashtu do i vëmë re, do i kemi më poshtë. 70% e konsumatorve kanë shmangur të pak të njerë destinacion udhëtimi ose opcion transporti për shkak të skepticizmit së angazhimin ndaj praktikave të qëndrueshme ishte real. Kjo është pikërisht ajo që ne kemi përmendur më herët që lidhet me greenwashing. Është një ndër çështjet më të rëndësishme të asaj që ka sjell një le të themi një problematik në promovimin e turizmit të qëndrueshëm, sepse nuk është e mjaftueshme thjesht përmendja e faktit që ju ofroni turizëm të qëndrueshëm, por më rëndësishme është transparenca dhe vërtetimi i këtyre praktikave në mënyrë që të krijojë konsiderat. Pra kjo është një tregues që një numër shumë i lartë, 70% prej tyre, të paktën një herë në gjatë vitit shkuar kanë anulluar një udhtim apo një formë transporti pikërisht prej skepticizmit që ata kishin për vërtetësinë e këtyre të dhënave. Pjesa tjetër është që 74% e konsumatorëve thanë se kushton shumë për të zgjedhur opsionet më të qëndrueshme kur udhtojnë, pra edhe kjo është një faktor i rëndësishëm për të kuptuar që implementimi i praktikave të turizmit të qëndrueshëm shpeshherë kushton dhe perceptimi që kanë klientët në masë të gjërë është që këto udhëtime, këto hotele, këto shërbime që ata zgjedhin në këto udhëtime kanë një kosto relativisht të lartë. Pavarësisht kësaj, vjet re që 38% prej tyre janë sërish të gatshëm që të zgjedhin udhëtimet e tyre që plotësojnë këto kritere pavarësisht se ka një kosto më të lartë. Pra kjo sërish nuk i ndalon ata që të zgjedhin një nuk i ndalon ata për të zgjedhur pikërisht një formë të qëndrueshme të udhëtimit. 50% e tyre do ishin të gatshëm të paguanin më shumë për transportin dhe aktivitetet apo akomodimin nëse opsioni do të ishte më i qëndrueshëm. Pra kjo është specifikisht lidhet me disa nga elementë të turit që ata kanë zgjedhur. Dhe 74% e konsumatorëve do zgjidhin një destinacion apo akomodim që angazhohet më tepër për të mbështetur komunitetin dhe kulturën lokale. Pra kjo është një element tjetër i turizmit të qëndrueshëm kur themi mbështetja e komunitetit dhe i kulturës lokale, pra një pjesë, si që vëmre, janë 74% që janë të gatshëm të nëmbështesin këto dy element, krahasim me 50% të tjerë që ishin të gatshëm të zgjidhin një formë transporti apo akomodimi më që plotëson këto kritere. Pra, vjet re që ndërgjegjësimi që kanë këta konsumatorë drejt kulturës lokale, komuniteti lokal është disi më i lartë, se sa ata do ishin të gatshëm të suportonin pjesën e transportit.
Të gjitha këto do jenë të, ju mund të shikoni edhe në linkun që do ju dërgohet, që mund të shikoni më tepër, dhe pyetja që konsumatorët cilat nga opsionet e udhëtimit do donin që të shikoni më të qëndrueshme, pra do të kishte më shumë element të cilat promovojnë këtë formë udhëtimi, vjet re që shumica prej tyre zgjedhin pikërisht formën që krijon dhe ndotje më të madhe, që është ajo nëpërmjet fluturimit, 30% prej tyre do donin të shikoni më shumë opsione promjedisit, që pra që të reduktonin pjesën e emëtimit të dioksidit karbonit dhe të dytët janë zgjedhin në formën e transportit nëpërmjet trenave, makinave me qira dhe forma më pak e zgjedhur është pikërisht ajo nëpërmjet lëvizjes me autobus. Një pyetje interesante në këtë studim lidhet me faktin konsumatorët do i pyetja se për çfarë ata do ishin gatshëm që të sakrifikonin për të qenë një udhëtar që respekton kriteret e qëndrueshmërisë, ata kanë zgjedhur 50% prej tyre kanë zgjedhur do ishin gatshëm të mos ishin pra të le të themi të humbisnin rehatin gjatë udhëtimit, pra kanë zgjedhur që një pjesë e tyre në momente të caktuara mund të zgjedhin dhe ecjen midis apo opsionit të përdorimit makinës. 49% prej tyre janë të gatshëm që të zgjedhin transportin publik dhe jo taksin, nëse kjo gjë do sillte në mbrojtjen e mjedisit. Po ashtu 47% e këtyre do ishin gatshëm që dhe të le të themi të sakrifikonin kohën e tyre për të arritur në destinacion, nëse kjo sërish do sillte një ndihmës në shoqëri, pra midis avionit apo opsionit me tren apo me autobus, pra kanë synuar që të zgjedhin forma që kërkon më shumë kohë, siç është transporti nëpërmjet trenit apo autobusit, në këmbim të avionit dhe 43% e tyre do ishin gatshëm edhe të në një miks midis këtyre alternativave, pra që komoditeti i tyre, rehatia e tyre gjatë udhëtimit të sakrifikohet vetëm në funksion të qenit turist apo udhëtar që i plotësojnë këto kritere dhe janë dhe kjo është një domethënë kjo këto pyetjet e fundit tregojnë më së miri se të paktën mesatarisht rreth 50% e tyre, një në dy persona, pra në rreth 25.000 persona të pyetur, do ishin gatshëm të sakrifikonin diçka pikërisht për të plotësuar këto kritere. Pyetja tjetër që lidhet me këtë studim, shkurtimisht do i përmend, janë 54%, pra cilat janë format që ata klientët do zgjidhin më shumë për të besuar që forma udhëtimit që ose pushimeve, informacionit që ata gjejnë do ishte më e besueshme dhe cilat do ishte çfarë ata do preferonin. 54% e tyre, numri më i lartë, kanë preferuar që këto informacione në lidhje me elementet e qëndrueshmërisë, me suportin që ata japin kulturave lokale, ekonomive lokale apo mjedisit, çështjeve sociale, do donin që t'i gjenin në websajtet e kompanive që ofrojnë ture turistike. Pra një ndër le të themi burimet që ata e kanë më të rëndësishme është pikërisht websajti i kompanive që ofrojnë këto udhëtime. Më pas 49% besojnë më së shumti do zgjidhnin emisione televizive të dedikuara për turizmin, çka ka ardhur le të themi në një rritje të ndjeshme pjesa e fokusit që kompanitë të ndryshme kanë dhe nëpërmjet emisioneve të ndryshme në fushën e turizmit, veçanërisht në vendin tonë tashmë është bërë më e dukshme, kemi edhe televizione që fokusohen në turizëm. 48% prej tyre do zgjidhin videon si një formë shumë të besueshme, pra teksa shikonin dhe të ishte më transparente elementet të cilët këto destinacione promovojnë dhe se si ato i implementojnë në vendet e tyre. Të tjerë do zgjidhin review, pra vlerësimet nga turistë të tjerë në këto destinacione, pra është një formë tjetër pa aq rëndësishme e besueshmërisë që klientët kanë për të marrë një vendim. 44% prej tyre do zgjidhnin si një burim informacioni të rëndësishëm lajmet apo artikujt e revistave dhe 37% prej tyre postimet në blog. Është bërë tashmë ju të gjithë ju keni parë shumë persona të cilët janë thyer në bloger pikërisht të udhëtimit nëpërmjet eksperiencave të tyre që udhëtojnë në zona të ndryshme brenda apo jashtë vendit. Tashmë është bërë dukshëm në mod edhe udhëtimi jashtë vendit, pra për të promovuar destinacione të tjera të cilat ndoshta në vitet e shkuara kanë qenë pak të aksesueshme dhe të gjithë ju e njihni Blendi Fevziun, gazetarin e njohur, i cili tashmë me sa duket është bërë më shumë si një bloger udhëtimer sesa tashmë gazetar, pra të gjithë ne ndjekim me padurim për të parë udhëtimet e tij në vende jo dhe aq të njohura, pikërisht për të promovuar një ndër elementet e rëndësishme të turizmit të qëndrueshëm, promovimin e destinacioneve të panjohura dhe jo aq të promovuara. 37% prej tyre do zgjidhin reklamat e ndryshme, 30% zgjidhin podcast, tashmë podcastet po ashtu ka shumë influencers të ndryshëm dhe gazetarë të huaj që kanë podcast në lidhje me turizmin, të cilët
e shohin si një formë të mirë promovimi, dhe vetëm 8%, dhe kjo është për të theksuar, janë klientët ose këta turistët cilët do zgjidhin si formën e tyre të preferuar për të informuar, po themi, në përmjet rrjeteve sociale. Pra shohin si burim më të besueshëm kur këto elemente janë publikuara në websajtet e një kompanie zyrtare, më shumë se sa teksa shohin nëpërmjet rrjeteve sociale, që do të thonë e vërteta është një ndër element, është një ndër format e promovimit të turizmit si më skeptike, pra ato që përmendëm lidhe me greenwashing, shpesh mund të shikojmë video të pa konfirmuara, të pa vërtetuara, të pa certifikuara, që japin informacione të cilat shpesh janë të pa vërteta dhe krijojnë, po themi, një kërkesë të pa drejtë drejt këtyre destinacioneve. Atëherë çfarë do doja që të flisja tek elementet e tjerë që lidhen pikërisht me për të patur parasysh në operatorët turistik në ndërtimin e strategjisë marketing. Këtu do të përmend shkurtimisht para se të kalojmë tek pjesa e marketingu digital. Është kjo që sapo përmendëm, lidhet me marketingun real, është shumë e rëndësishme, sidomos generata Z edhe millennials janë shumë të e kanë shumë të rëndësishme pjesën e udhëtimit, e kanë shumë të rëndësishme pjesën e vërtetësisë dhe të transparencës që këto shërbime pra operatorët turistik promovojnë. Pra janë vënë studimet që nëse një hotel promovon elemente qëndrueshmërisë të tyre, përfshirë ruajtjen e energjisë, përdorimin e pajisjeve të cilat janë pro mjedisit, por ende kanë shishe plastike në dhomat e tyre. Kjo është një le të themi një moment shumë delikat, pasi kthehet në një bumerang, pavarësisht se mund të kenë implementuar 4 apo 5 tregues, momentin që nuk plotësoj njërën prej tyre, atëherë kthehet në të kundër dhe turistët, po themi, nuk do e preferonin më këto destinacione. Elementi tjetër që shohim është promovimi kulturës dhe trashëgimisë lokale. Kjo është lidhet pikërisht me atë që përmendëm pak në lidhje me pikat unike të shitjes, pra çdo shoqëri, çdo destinacion ka kulturën e tyre dhe promovimi i tyre, autenticiteti i tyre i promovimit në këto raste merr një avantazh të madh në, po themi, në midis destinacioneve se cila prej tyre do promovohet. Është paqë e rëndësishme që atraksionet natyrore dhe ato kulturore të jenë, le të themi, një fokus të madh, dhe kjo vjen drejt përgjithsisht midis DMO-ve të ndryshme në zona të ndryshme gjeografike ku mundohen të promovojnë pikërisht atë element i cili është unik. Pra, është rëndësishme për të thënë që male mund të ketë kudo, por male si Alpet e Shqipërisë janë më të veçanta, pra mundohemi që ne si operator ndryshëm turistik të promovojmë Alpet e Shqipërisë si një pikë të rëndësishme krahasimisht me destinacione të tjera. Pra, krijohet dhe diferenca midis njëri destinacion apo tjetrit. Po ashtu, element tjetër i rëndësishëm teksa kompani do duhet të ndërtojnë strategjinë e tyre të komunikimit, do duhet përfshirja edhe se si ata angazhojnë komunitetin lokal, po të vini re zonat, kompani të ndryshme mundohen që të kenë guida lokale, të kenë personat të cilat janë staf nga këto zona, mundohen që të hapin zyra në këto kompani, mundohen që të përfshin sa më shumë komunitetet lokale, në mënyrë që suporti drejt tyre të jetë i rëndësishëm. Pra kjo është, le të themi, një pjesë, një tjetër moment i rëndësishëm i përfshirjes që do duhet të bëjnë në kompanitë. Një element i rëndësishëm lidhet me edukimin e udhëtarëve, pikërisht përdorimi platformave të marketingut për të edukuar udhëtarët në lidhje me praktikat e qëndrueshme, mbrojtjen e mjedisit, ndjeshmërinë kulturore. Kjo vjen drejt më shumë pikërisht dhe tek kategoria e atyre klientëve të cilët janë familjarë. Është shumë e rëndësishme pasja e informacionit në lidhje me përfshirjen e këtyre elementeve për të qenë edhe familjet më të përfshira dhe më pro këtij forme udhëtimi. Kjo që përmendëm lidhet me transparencën kur flisni për qëndrueshmërinë, pra është e rëndësishme që jo vetëm ti rendisin në website elementet e qëndrueshmërisë që ky hotel, ky destinacion po aplikon, por mbi të gjitha të japim dhe të dhëna dhe data dhe informacione se si realisht i kanë implementuar dhe ndoshta kush janë banorët që kanë përfituar, cilët janë nismat që ata kanë ndërmarrë dhe se si kjo
le themi kjo iniciative tyre ka gjetur zbatim dhe ka pasur vërtet ndikim real, impact real tek konsumatorët, tek banorët lokal. Po aq e rëndësishme lidhet me me imazhin dhe me mesazhin e përgjithshëm që këto kjo po themi fushat marketingu do përdoret. Dhe unë këtu kam zgjedhur që të ndaj me ju një video shumë të shkurtër që lidhet me Zelandën e Re, me një ndër fushatat më të suksesshme që ata kanë bërë në promovimin e destinacionit tyre. Kuptojmë që Zelanda e Re është një vend shumë i largët, është shumë i vështirë për të shkuar, ka kosto të larta e kështu me radhë, por fal fushatës që ata zgjodhën për të promovuar vendin e tyre, kështu që kanë pasur shumë ndikim rreth 15% vetëm kjo fushatë që ata zgjodhën 100% pure welcome, bëri që numri vizitorëve në vendin e tyre në vitin pasues të ishte shumë i lartë. Kështu që do ndaja me ju këtë video. Did you know New Zealand is pretty much the first place in the world to see the sun? Because we're first to rise and shine each morning means we've got a bit more time up our sleeves. We always have time to say kia ora, hello, and do whatever it takes to make everybody feel our welcome. Good morning, work. I hope you have a really cool day. Ka pai kui. Kjo ishte një video e shkurtër në fakt që siç e vutë re, nisi video me elementin më të rëndësishëm çfarë ata i bën unik, cila është pika më e fortë e tyre, është pikërisht fakti që dita realisht për herë të parë nisi atje, ora domethënë ne të gjithë gjithmonë në vit i ri për herë të parë vjen festohet në Zelandën e Re, pra është një ndër elementet më të rëndësishëm që ne përdorim marketing atë çka të bën ndryshe nga të tjerët, është elementi i parë. I dyti po të vini re janë pikërisht përdorimi i fëmijëve, i natyrës, i thjeshtësisë. Pra, janë pikërisht këto imazhe, këto teknika që sot kompanitë dhe destinacione ndryshme mundohen të promovojnë dhe jo domosdoshmërisht të promovojnë pikat më të rëndësishme të tyre turistike. Pra, nëpërmjet këtyre elementeve që janë pikërisht elementet më të rëndësishëm të turizmit të qëndrueshëm, këto destinacione kanë edhe avantazhe më kryesorë në tregjet ku ato operojnë. Tjetër që përmendim se element që do duhet të kemi parasysh, do duhet të ofrojmë disa opsione të udhëtimit të qëndrueshëm, ku këtu përfshijmë të gjitha hallkat e një pakete turistike, përfshirë akomodimin, transportin, aktivitetet ekologjike, pra do duhet që të në gjitha këto pakete në tërësi që një operator ofron, do duhet të theksoj avantazhet mjedisore dhe kulturore të këtyre zgjedhjeve, pra në gjitha këto elemente. Po ashtu është e rëndësishme bashkëpunimi me grupet e interesit, përfshir organizata të ndryshme në fushën e turizmit, qeveritë lokale, bashkitë janë shumë të rëndësishëm, organizatat jo qeveritare, bizneset e tjera, pra ajo që po mre dhe studime ndryshme thuhet në promovimin e turizmit qëndrueshëm, nuk bëhet i vetëm. Domethënë ne nuk mund të themi Shqipëria është një destinacion që respekton turizmin qëndrueshëm, sepse kemi 3, 4 apo 5 operatorë të cilët kanë nisur ta implementojnë këto element. Pra, është rëndësishme që ne të gjithë ne, kushdo që merret me fushën e turizmit, po edhe ne si konsumatorë luajmë një rol të rëndësishëm, sepse nëse ne zgjedhim të bëjmë pushime në një destinacion që i plotëson këto kritere, rrjedhimisht do kemi ndikim tek familja jonë, tek miqtë tanë, tek njerëzit e afërt dhe kështu me radhë ndikimi do vi në rritje. Pra, është le të themi një përgjegjësi e të gjithëve neve që kjo gjë të shtohet dhe është besoj tashmë sa vjen më tepër një çështje kryesore për të përmendur se cili është drejtimi që vendi ynë po ndjek në aspektin e turizmit teksa rritja e numrit të turistëve kërkon me domosdoshmëri rritjen e këtyre elementeve që të mbrojmë pjesën e mjedisore që është shumë e rëndësishme, pjesën e kulturës, të sajteve turistik, të banorëve lokal, promovimi i këtyre destinacioneve, pra është le të themi është një çështje më rëndësi për të parë në muajt në vazhdim, por po aq e rëndësishme që kompanitë apo operatorët e ndryshëm turistik duhet të kenë është që është mbledhja informacionet nga klientët, teksa në fund të turit do duhet të mbledhin informacionet për të parë cilat praktika gjatë udhëtimit të tyre respektonin turizmin e qëndrueshëm, cilat prej tyre ata kanë ankesa, sepse është gjithmonë feedbacku që kompanitë marrin që bën që marketingu dhe fushatat e ndryshme që kompanitë ndërtojnë në vazhdimësi të jenë edhe më të plota. Unë po mundohem në fakt flas pak shpejt pikërisht se është koha e kufizuar dhe kam vetë disa gjëra për të ndarë, por nëse ka një pyetje, një koment, ju lutem mos hezitoni të shkruani, do ishte me shumë vlerë.
Se nisur edhe nga puna që unë, teksa kur jep mësim, jem mësuar që fletë edhe kam dhe pak si të zanatit, po duhet ndaj tani platforma më të mëdhaja të cilat të gjithë ne e njohim, janë një pjesë e madhe, janë shumë familjarë, ne jemi përdorues të tyre, se çfarë ndikimi kanë ato në turizmin e qëndrueshëm, në promovimin e tyre dhe në rritjen e numrit të përdoruesve. Një ndër më kryesore për tyre është patjetër Airbnb-a, tashmë të gjithë besoj jemi familjarë, nëpërmjet dy komponentëve që Airbnb-a aplikon. E para lidhet me Airbnb Experiences, që janë pikërisht ture të ndryshme që kjo kompani ofron në zona të ndryshme, ku janë të gjitha ture të cilat mundohen të promovojnë banorët lokal, si shikoni dhe në foto, është një zonjë cila gatuan ushqim tradicional, pra i mundohet që të jenë ture që turistët të provojnë pikërisht këto eksperienca që është një ndër elementet më të rëndësishëm të turizmit të qëndrueshëm dhe sa vjen më tepër Airbnb Experiences është shumë prezente në destinacione të ndryshme në Europë dhe në botë, ende jo në Shqipëri në diendin time, por është besoj shumë guida të ndryshme e aplikojnë këtë formë të tureve në zona të ndryshme. Po ashtu akomodimi që ofron Airbnb-a sa vjen më tepër mundohet të promovoj akomodime, ambientet të cilat plotësojnë kriteret e qëndrueshmërisë, elementet të cilat i evidentojnë në website-in e tyre në mënyrë që të nxisin klientët që udhtojnë në këto destinacione dhe zgjedhin pikërisht këto forma akomodimi. Më pas është Booking, që është platforma më e njohur në pjesën e akomodimit, e cila po të shikoni, unë kam zgjedhur në fakt çfarë Booking promovon tek pjesa e qëndrueshmërisë, po të shikoni kam zgjedhur në Gjirokastër dy hotele, Argjiron dhe Hotel Kodrën, të cilët teksa shikoni në foto plotësojnë pjesën e qëndrueshmërisë në nivelin e tretë. Është kjo një ndër format që Booking tashmë prej disa vitesh ka nisur të implementojë. Pra të gjitha hotelet të cilat të plotësojnë disa prej kritereve të qëndrueshmërisë, të cilat po të shikoni tek fotoja, tek faqja, tek fotoja e dytë, pra guida e këtyre e marrjes së badge-s së qëndrueshmërisë janë me nivele nga 1-shi te 3-shi në varësi të elementeve që plotësojnë. Këto i keni përmendur besoj edhe në webinaret e mëparshme. Dhe në këtë rast, në rastin e dy hoteleve janë disa në fakt Gjirokastër, në paktën 10 ose 12 që janë me nivele të ndryshme të qëndrueshmërisë. Nuk bën gjë tjetër veç se sa kuptojnë që klientët që duan të zgjedhin një destinacion, vjen re që shumë prej tyre zgjedhin pikërisht këto hotele, nisur nga fakti që kanë logon e qëndrueshmërisë dhe nisur nga një platformë kaq e rëndësishme siç është Booking. Pra, këtu po ndalem më gjatë tek, pra gjithë ju tek sa zgjidhni destinacion të caktuar, mundet ta lehtësisht ta evidentoni këtë pjesë, por jo të gjithë ndoshta janë ende të informuar për këtë gjë, por shumë hotele po krijojnë avantazh në destinacionet e caktuara pikërisht duke respektuar kriteret e qëndrueshmërisë dhe kjo ka bërë që të kenë më shumë rezervime. Ku duhet të ndalem tek programet e kompensimit Garbondni, ju të gjithë besoj ju ka ndodhur që tek sa udhtoni me avion, të shikoni varet sa të kujdesshëm mund keni qenë, por thuaj se tashmë të gjitha kompanitë e mëdha ofrojnë një opsion për të zgjedhur një pagesë disi më të lartë, kryesisht është një shumë minimale. Në rastin konkret unë kam zgjedhur Ryanair-in, e cila për një udhtim drejt Bolonjës, nga Tirana drejt Bolonjës, ka kërkuar një kosto shtesë prej vetëm 1.23 dollar, pasi kostoja që emetohet në atmosferë, në sasia e dioksidit të karbonit është 51 kg dhe në bazë të numrit të pasagerëve, të llojit të karburantit përdorur, të destinacionit, janë platforma të ndryshme që llogarisin dhe impaktin që kjo ka në atmosferë dhe më pas nëpërmjet një kompensimi në një vlerë 1.23 dollar, ne këto të ardhurat që mbledhen janë miliona udhëtarë në gjithë botën, bëjnë që këto të ardhurat të shkojnë nëpërmjet projekteve të cilat suportojnë ekonomitë lokale, destinacionet e ndryshme të investojnë në projekte që kanë në fokus elementet e turizmit të qëndrueshëm. Pra, është rëndësishme që pikërisht këto platforma nëpërmjet këtyre formave ndikojnë që ne si përdorues të këtyre mjeteve të shërbimit të zgjedhim format e duhura të udhëtimit. Po ashtu është dhe Austrian Airlines si opsion zgjedhje nëse shikoni tek fotoja e dytë, e cila ka zgjedhur midis çmimit 258 apo 278 dhe pjesë e këtij çmimi lidhet dhe pjesa e suportit për rreth 20% të projekteve që lidhen me suportin e
e turizmit të qëndrueshme në projekte të ndryshme në zona të ndryshme, kryesisht në zona të panjohura, pra për të ndihmuar vendet që kanë më shumë nevojë financiare për të implementuar këto kritere që siç e përmendëm kanë vlerë të lartë. Një shembull tjetër është pikërisht Skyscanner, një platformë shumë familjare besoj për shumë prej jush, teksa duam zgjedhim udhëtimin në destinacione ndryshme, kur kryesisht vihet tre, kur ka kombinim udhëtimesh, pra kur udhëton nëpërmjet destinacioneve të gjata dhe kanë tranzit, siç e shikoni në foto në krah të djathtë, ofrohet dhe mundësia jo vetëm e çmimeve më të lira, por edhe zgjedhja e mundësisë së transportit më ekologjik, që mbron më shumë mjedisin dhe në shembull konkret nga Los Angeles në New York dhe vajtja ardhe kjo udhëtim është zgjedhur si 16% më pak ndotës në atmosferë krahasi me ofertat e tjera. Pavarësisht çmimit, pra ka shumë klientë që preferojnë të zgjedhin pikërisht opsionet më të qëndrueshme, janë gatshëm të paguajnë ato vlerat e vogla më të shumta. E njëjta gjë janë dhe kompanitë mirënjohura të transportit urban, si që është Flixbus, që është një kompanitë më të mëdha në Europë, me miliona udhëtar në përditshmëri, e cila në udhëtimet e tyre të jepin dhe opsionin mbasi ti teksa shkon drejt pagesës, nëse patjetër nëse do të shtosh valixhet e këto me radhë, po të jep dhe mundësi nëse do të zgjedhësh edhe të suportosh mjedisin nëpërmjet suportit financiar me vlera të vogla 0.5 euro deri në 1 euro, pra në varësi edhe të destinacionit, duke të llogaritur dhe cili është kompensimi që ne i bëjmë pjesës së udhëtimit që ne zgjedhim. Po ashtu të duhet ndalem, sepse në fillim mendova çfarë duhet të tregoj nga kompanitë që operojnë në Shqipëri, pyeta disa prej tyre që operojnë me praktikat e tur operatorëve të ndryshëm kryesisht në turet hiking, dhe shumica prej tyre më thanë që në websajtet e tyre nuk kanë informacion lidhur me qëndrueshmërinë, ende jo, por kjo nuk do të thotë që ato nuk i aplikojnë këto kritere. Disa prej tyre janë të certifikuar, e kemi përmendur më javën e shkuara. Po të shikoni këtu në foto, është një tur 12 ditor që ndodh midis Kosovës dhe Shqipërisë, dhe këtu ato që kanë bërë kompanitë shqiptare në bashkëpunim me kompanitë partnerët e tyre të huaj, kanë nxjerrë sasinë e emetimit të dioksidit karbonit në atmosferë, pra që është 713 kg, këtë e kanë zgjedhur nëpërmjet analizës që kanë bërë aktivitetet. Siç e shikoni, pjesë më të madhe të ndotjes, se ka 59% e kanë fluturimi, i gjithë këtyre turistëve që vinë në këtë tur, më pas e ka akomodimi, edhe transporti midis nga Kosova drejt Shqipërisë së kushtuar në llogaritet rreth 6%, ndërsa ajo që ka më pak ndotje të mjedisit janë pikërisht turet dhe aktivitetet e ndryshme që ndodhin në pra vetëm 3%. Dhe ajo që vihet re nga analiza që kanë bërë, këto janë të gjitha informacionet që gjenden në websajtin e kompanive të huaja që promovojnë destinacionin e Shqipërisë, duke dhënë këtë informacion për klientët e tyre që janë sensitiv ndaj këtyre elementëve, dhe më pas tregojnë që 55% e çmimit që ata paguajnë në paketës turistike shkon në suport të ekonomive lokale, pra angazhon bujtinat lokale, guidat lokale, persona që merren me pjesën e bujqësisë, pra të gjithë elementë që ndihmojnë në pjesën e informacionit që kanë klientët, teksa ata duhet të marrin një vendim për të zgjedhur njërin tur apo tjetrin. Dhe tashmë kompanitë shqiptare janë duke implementuar këto standarde në websajtet e tyre në mënyrë që të zgjedhin pra klientët kanë formën e duhur të informacionit para se të zgjedhin njërin tur apo turin tjetër. Dhe kjo është një rëndësishme që kompanitë që do jenë të para që do vazhdojnë ta implementojnë ose ti japin rëndësi kësaj gjë, do krijojnë avantazh në treg në krahasim me kompanitë e tjera, sepse e përmendëm që klientët tashmë duan të zgjedhin pikërisht ato ture që kompensojnë dëmin që ata shkaktojnë në mjedis. Këtu jemi me një element të rëndësishëm të triple bottom line. Nuk kam zgjedhur shembullin e një hoteli në Itali, por çfarë është rëndësishme është se çfarë ne duhet kemi parasysh, teksa ne kemi marketing, një ndër kuvizimet e thjeshta dhe që mbajmë më kollaj ndër vite ka qenë marketingu kush tjetër veç se sa ofrimi një shërbimi apo një produkti, pra duke plotësuar një nevojë të apo një dëshirë të konsumatorit, por nëpërmjet një procesi fit improvers, pra që është rëndësishme që edhe kompania të fitojë në fund. Tashmë ne kemi evoluar në këtë kuvizim duke shtuar dhe faktin që kompania duhet të ketë një proces fit improvers, por që garanton ruajtjen e mjedisit, ndihmën që ka ndaj komuniteteve lokale, pra dhe të aspektin social, pra lidhet me aspektin social atë të mjedisit dhe të pjesës së komunitetit. Pra rasti këtij hoteli
që unë kam zgjedhur si shembull, është pikërisht fakti që ky hotel punson dhe trajnon banorët lokal, por edhe ata që cilët janë refugjat në Itali u jep një mundësi përfshirje në angazhimin në punën e tyre dhe teksa kemi parasysh këtë fakt, e rëndësishme kompanitë e turizmit hapin e parë për të qenë të qëndrueshëm dhe nisin që tek stafi i tyre, tek pra kur themi njerëzit, është rëndësishme stafi i tyre, partnerët e tyre, furnitorët e tyre dhe më pas derisa janë njerëzit që ofrojnë këtë shërbim në teren. Pra është një gamë më e gjerë se sa thjesht personat në komunitet atje, por është rëndësishme edhe vëmendja që u japin aktorëve të tjerë. Më pas teksa themi planeti, përgjësia mjedisore, është përdorimi teknologjive që kursen energji drita të led e këshu më radhin burimet të energjisë rinovueshme, pra materialet dhe paketimi, që fara të ofrojnë në restorantet e tyre e këshu më radhin, pra po ashtu është edhe kjo element i rëndësishëm në pjesën e rritjes së turizmit. Dhe fitimi ekonomik që u përmend, por fitimi ekonomik në këtë rast nuk lidhet me fitimin e kompanisë. Pra nuk është ky fokusi i gjës, por është se si kjo kompani këto fitime që siguron, se si ajo i reinveston këto fitime në praktika më të qëndrueshme dhe në projekte që mbështesin pikërisht zhvillimin lokal të zonës, pra që e kthejnë këtë destinacion edhe më të qëndrueshëm. Më pas është një platformë tjetër Green e cila është një platformë unike dedikuar për turizmin e qëndrueshëm, paraqet zgjedhje të larmishme dhe ajo që bën dhe më të veçantë këtë platformë është që ofron informacion të detajuar rreth përpjekjeve për qëndrueshmërinë në çdo pronë të listuar. Pra, ju mund ta pra efekt kohë nuk po e hap websajtin, por ka në krahasim me websajtet e tjera që ne përmendëm qoftë Booking të jep elementet të specifik, pra mund të japë deri në 50 arsye sepse ky hotel është i qëndrueshëm me cilë si kanë implementuar duke përfshirë edhe informacione nga banorët të zonës, të cilët e njohin meritën që ka ky destinacion. Më pas ajo që vjet re sot në platforma të ndryshme, kompani të ndryshme, tur operator të ndryshëm është që rrisin çmimin, pra në rastin konkret kjo Charitable Travel është një kompani e cila ofron 5% të çmimit të paketës e dërgon për donacione në projekte që lidhen me suportin e ekonomive lokale, banorëve të këtyre zonave, çështje të kulturës, projekte në fushën e turizmit, të mjedisit. Pra, është një kompani e cila synon jo fitimin e drejtë për drejtë, por rritjen e të ardhurave që shkojnë në suport të këtyre elementëve. Pra, dhe kjo vjet re që shumë kompani të tilla gjejnë një rritje në tregjet përkasës, sepse klientët sa vjen më tepër i përqafojnë këto praktika dhe janë të gatshëm, po themi, për të bërë një pagesë disi më të lartë. Tani unë jam besoj që jam brenda kohës, kështu që tani kemi Simonin që nëse para se unë në fakt të vendos Simonin, Mirtoni mund të më ndihmojë nëse mund të marrim një pyetje në koment se po Ladnit, shumë faleminderit për prezantimin, shumë i qefshëm. Po, ke disa pyetje, në sa dy pyetje dhe një koment. Okay, Floren Gaxha ka për një koment mase të pjesë ku po flisje për Zelandën e Re, po që duhet viza atje, është vërtet, mase nuk është ideale për tregun shqiptar, por gjithse si përshata që ata kanë bërë i referohet një jo, është tregun shqiptar. Është një jo, nuk synon tregun shqiptar, asë pak, nuk e ndava për kërësue, por janë praktikat më të sukseshme që ne mësojmë nga bota, se si ne do duhet të fushatat e marketingu, që agjensitë ndryshme, dëmohet të ndryshme, qeveria shqiptare do duhet të ketë në fokus, pra të promovoj pikërisht natyrën mjedisin, se si komunitetet lokale janë përfshira në turizmin e vendit, dhe kjo është një avantaj i madh teksa në promovimin që ne si destinacion do kemi në krahasim me destinacionet e tjera. Po, kemi një pyetje nga Majlinda Laçaj, a ka praktika të turizmit të qëndrueshëm Shqipëria? Po, në fakt to kanë qenë dhe tek temat e mëparshme që janë përmendur nga kompanitë që ofrojnë pjesën e tureve të ndryshme. Ka shumë hotele që tashmë në Shqipëri, sidomos hotelet brendet ndërkombëtare që janë përmendur si Marriott apo Hilton, të cilat në gjitha elementet dhe kriteret e turizmit qëndrueshëm i implementojnë. Po ashtu të gjithë një pjesë e madhe operatorëve që punojnë në ture hiking zgjedhin gjithmonë bujtinat lokale të cilët kanë pronar vendas
të cilat kanë guida lokale, të cilat zgjedhin ushqim lokal, ushqim bio. Pra zgjedhin pikërisht këto element që në mënyrë që të ndihmojnë komunitetin lokal dhe sa vjen më tepër këto kompani mundohen të le të themi konkurrojnë me njëra tjetrën se cila prej tyre i respekton më së shumti këto element sepse është një formë tashmë që ato e shohin të dukshme, sjell më shumë turist dhe më shumë partner ndërkombëtar. Okay. Unë do shtoja dhe tur operatorët, ne të Risi Albania kemi vite që punojmë me këta që ne quajmë pionerët në ndryshimi dhe është një grup shumë i mirë, kanë klientë huaj shumicë tyre. Ne gjatë punës e kemi parë ditë për ditë që ata bëjnë ture të reja, marrin guximin, futen për zona të tella. Domethënë dhe bizneset që futen në turizëm janë merite të tyre, le të quajmë. Apo persona që jetojnë në fshat dhe nuk e dinë që nga turizmi mund të përfitojnë një bletë rritës, një që prodhon verë, raki, një produkt lokal, një artizan. Dhe këta kemi parë që këta tur operator kanë bërë të mundur që këta persona të futen në turizm. Dhe kjo për shumë është plotëson të themi një pjesë të standardeve që lidhet me një pjesë të madhe që të poflisim për rëndimën që je për lokaliteteve dhe zonave. Tjetër pyetje Ladi është nga Arbëria Shabani. Arbëria gjithmonë bën pyetje shumë teknike, shumë sakta. Cila do ishte një strategji marketingu në lidhje me turizmin e qëndrueshëm për tur operatorët? Hërçi kemë gjatë, por Ladi të lutem jo, ta ajo që përmenda ishin disa nga elementet që ne do duhet kemi parasysh. Pra ky nuk është një proces që nis me thjesht me vullnet të dikujt, po kërkon shumë angazhim, pra shumë operator, pra nëse do ishte i thjesht implementimi elementeve të në një strategji marketingu të turizmit qëndrueshëm, shumë prej tyre do ishin gjallë që do i plotësonin këto kritere, por në fakt është një sfidë jo e vogël, sidomos në shoqëri si e jona që përgjithsisht prirën kompanitë të drejt fitimit dhe jo drejt qëndrueshmërisë. Pra është një sfidë që gjithë rastin të theksoj sërish që Risi Albania nëpërmjet certifikimit të disa trajnerëve të ndryshëm që janë aktorë në fushën e turizmit nuk ka ndihmuar shumë që pikërisht ata persona që punojnë në hotele në kompani turistike apo qoftë ne në pjesën e akademisë të përçojmë më së shumti fjalën për turizmin e qëndrueshëm dhe më shumë të ndikojmë që këto elemente vijnë në zbatim në punën tonë, në angazhimet tona, në projektet që ne kemi dhe pra ky është një proces që nuk zgjat, pra ka një farë angazhimi dhe kërkon suportin e gjithë aktorëve për të përfshirë një për të përfshirë këta element. Pra nuk është diçka që është një përkufizim, por është një përpjekje e vazhdueshme që kërkon shumë angazhim, shumë durim, por gjithashtu edhe kosto financiare, sepse siç e përmendëm edhe në më herët është turizmi qëndrueshëm, implementimi këtyre elementeve ka një kosto relativisht të lartë, por janë donatorë të ndryshëm në fakt në vendin tonë që janë munduar ndër vite të suportojnë këto iniciativa për ta bërë dhe më të thjeshtë implementimin e këtyre standardeve. Shumë lart. Do të shkoja edhe unë diçka te kostot, se shpeshherë do të thonë kush merret në biznes, do të pyetjen sa do harxhoj, sa do fitoj me radhë. Të futesh në turizmin e qëndrueshëm patjetër ka kosto, por në një long term, në një periudhë më të gjatë, janë kosto që do të kthehen në fitim, se ne po flasim që në qoftë se punon me të lloj standarde, ti do kesh target turistësh që harxhojnë më shumë. Do të thonë, mbase një pjesë e mirë e turistëve që po na vjen sot, nuk do jenë këta targeti, do jenë të tjerë. Kështu që ato që ti investon sot do të kthehen benefite në të ardhmen. Arboris shkurt ti përmendë unë disa mekanizma që ta bëj më thjesht, se Ladi ndau ato 7-8 opsionet që ta lloj turistësh çfarë shohin më shumë dhe ishte website, ishin videot, blogs e më radh. Arborie te website e para punës duhet të bësh, duhet të respektosh standarde. Domethënë ti brenda punës tënde duhet të kesh produktet që lidhen me turizmin e qëndrueshëm. Por përderisa njerëzit shkojnë në website-in, krijoj një faqe enkas vetëm për qëndrueshmërinë. Dhe aty vendos të dhënat e tua, thuaj që unë në punën që bëj, punoj me biznese lokale dhe punoj me rreth 50 prej tyre, që janë guest house, janë përpunues, jetojnë për fshatra e më radh. Mundet të promovosh edhe detajet të tjera, tjetër, videot, murare të ajo që Ladi nxori, që edhe videot ishin një instrument i mirë, to gjëra që bën, një tur operator nga to që unë përmenda, ka dhe persona që nuk kanë marrë vesh nga turizmi, që jetojnë në fshatra, por që janë bërë, themi, persona që punojnë turizëm, do të marrë shembull më thjesht stanet. Janë disa tur operatorë që bëjnë hiking dhe se s'bën në një pjesë të paketës tyre, ata kanë to stanet apo guest house në vende shumë të thella. Krijon një video, një histori
të shkurtër, në atë momentin kur turistët janë duke kaluar kohën në një stan, që i bie dhe duke shpenzuar para, dhe ai turisti tjetër që po kërkon një produkt till, ai thot, "Wow, që janë shumë nice." Domethënë, nëse ne punojmë me mënyra të përgjegjshme për ta promovuar, mjafton të shfaqim këto gjëra. Të shfaqim në mënyrë të sinqertë. Ladi e tha në mënyrë atë që bëjmë ta shfaqim. Videos, blogs janë shumë të rëndësishëm, sepse blogs bëhet fjalë për artikuj shumë serioz. Ta lloj turistësh e ndjekin shumë blogun dhe vurare asu nuk e dija që nuk e kisha hasur këtë si pjesë që Ladi përmendi që nga research-i 8% e këtij lloj turisti shef social media. Që çfarë do të thotë? Do thotë që ky është shumë i sofistikuar, ky nuk i njehet, më thonë se nga social media, po ky do pikërisht këtë lloj produkte që po flasim, gjëra serioze, bloge, video e me radhë. Dhe po ta vini re, kjo është shumë në linjë me çfarë ka ndodhur në turizmin e këtij viti në Shqipëri. U tha si na erdhi një ta turist. Na erdhën sepse edhe u vërtetua, nuk është se u punoa në mënyrë strategjike, por erdhën sepse social media ndikoi shumë. Dhe në social media u dhan premtime edhe boshe, dhe kemi pas shkrimime të mëdha në Jug, e dini në Ksamil, review-t kanë qenë jo dha të mira, sepse pikërisht ky lloj turisti që na erdhi, që ka çmimin prioritet, themi, ky rrit në social media. Do të thonë shumë e qartë që çështja që ne do të bëjmë është ta targetizojmë klientin ton. Dhe janë të gjitha ato instrumenta, nuk është social media masë ideale. Social media patjetër ka rolin e vet, ka rolin për të sjellë ndjekësi pasaj shohin dhe website-i, nuk po themi që nuk blejnë, por ka tulca të tjerë më të specializuar për të arritur të dy target. U gjata pak. Ladi, kemi dhe Simonin, kështu që Po, atë përfshim kemi më një pyetje. Kemi një pyetje tjetër nga Majlinda në lidhje me çfarë punën për shteti, mund të përgjigjemi dhe me email, por nuk e di, nëse ke ndonjë përgjigje të shkurtër. jo, pa tjetër që është aktor shumë i rëndësishëm. Nuk e më, kur thua shteti janë bashkitë lokale që janë një ndër aktorët më të rëndësishëm në implementimin e këtyre standardeve, në menaxhimin e tyre, në promovimin e tyre. Pra, është një rol i shumë strukturave të ndryshme që e kanë për detyrë, që prej nisjes së promovimit të destinacionit. Pra, nëse ne promovojmë një destinacion, Shqipëria është ajo vendi Alpeve, është pikërisht një detyrë e rëndësishme e, po themi, e Agjencisë Kombëtare e Turizmit. Po, nëse ne promovojmë si një vend që jemi turizmit masiv, patjetër që po ashtu ata kanë rol. Pra, duhet parë se si ne do orientohemi si destinacion, dhe roli i shtetit është i pazëvendësueshëm, dhe veçanërisht në respektimin e këtyre standardeve, kryesisht atyre mjedisore janë, le të themi, më sensitive dhe më të vështirat për t'u menaxhuar ose për t'u identifikuar. Pra është patjetër u përmend një moment që është një bashkëpunim ku patjetër roli i shtetit, por edhe i organizatave private, i donatorëve të ndryshme, siç është RISI Albania apo ambasadave të ndryshme, të cilat në projekte të ndryshme mundohen që të promovojnë turizmin e qëndrueshëm. Pra është një përpjekje e gjerë dhe nuk është një detyrë e një institucioni apo e një organizate, por është e gjithëve ne, përfshirë ne si klient, teksa vendimet që ne marrim do jemi më të përgjegjshëm që të promovojmë pikërisht turizmin e qëndrueshëm. Besoj që është një hap i parë se si ne, le të themi, jemi më pranë këtyre standardeve dhe një destinacioni si që kemi gjitha mundësitë, që jemi shumë të bekuar për natyrën që kemi. Por Ladi, të shtoj diçka këtu, meqense është e rëndësishme pjesa e shtetit, patjetër që në qoftë të se punohet për qëndrueshmërinë nga të dyja krahët, do të thonë dhe nga poshtë, do të thonë biznesi dhe shteti apo bashkitë, patjetër që do ketë më shumë rezultat. Në shumë shtete që janë suksesshme në qëndrueshmëri, nuk po vetë larg, por në Slovenin për shkakun që e kemi në zonën e Ballkanit, patjetër që ka sukses, garantohet suksesi se sa po punohet në mënyrë themi individuale. Në Shqipëri ne shohim që ka ndryshime, dhe qasja e ministrisë apo dhe bashkive, themi po mundohen të kuptojnë që turizmi duhet bërë strategjik, numri nuk është më i rëndësishëm. Arritëm në një numër që ato shumë miliona nuk do na duhen më, bile do na prishin punë, do themi. Kjo është gjë e mirë, se po ndërgjegjësohemi pak, por do duhen në hedhur këto në letër, si thua, duhen bërë në strategji. Dhe duhet përmendur fakti që Ministria e Turizmit është duke punuar për strategjinë e kombëtare, themi, të turizmit 2024-2030, dhe me shumë mundësi në vitin tjetër, them në muajin e parë të 2024-s do ketë dhe seanca dëgjimore apo do flitet edhe me biznesin. Kështu që të gjithë bashkë, pse jo të ulemi, të ndihmojmë dhe ministrin, të bëjmë dhe një lloj lobimi për të kërkojmë që do duhen standarde në të drejtim. Sepse një gjë është e sigurt,
Në qovë se duham që shtetit të lëvizi, më konkret, e sigur që dhe biznesi duhet të angrej zërin, si të ashtë. Të angrej zërin dhe të flasin të gjithë me një gjuhë, se të kush thotë më të duhen, të kush tjetë thotë në duhen, e me radhë. Su që është mirë që u bë kjo pyetja dhe që kishim mundësi të ndanim të sot. Okay, Ladi, mund të vazhdojmë Mund të me vendos Thamonin. video për mbledhjet të Simonit nga Audio Rective dhe më pas kjo është video rreth e shkurtër që tregon se çfarë kjo platformë po bën në lidhje me digitalizimin e shtigjeve kryesisht në zonën e Ballkanit. Besoj që shumë nga pranishmi do kenë interes për këtë platformë, ku edhe mund të përfshihen në mënyrë që më pas kemi dhe Simonin në linjë për të na pasur mundësi për të përgjigjur një pyetje ose informacionit të mundshëm që mund të kemë. Ok, mund ta informosh Simonin shkurt në anglisht që do prezantoj videon, pastaj do bëj pyetje. Po, i kam njoftuar pasi isha. Ok. Hello and thank you for having me. I'm very sorry that I can't join you live right now, but I am actually in a workshop myself currently. So I hope that I can finish there in time so I can join you in about 15 minutes for a live discussion and Q&A after this little video input. My name is Simon Reuter. I'm a research manager for Outdoor Active, and I'm joining you today from freezing cold Berlin. It's really icy here. For those of you who do not know us, Outdoor Active is the world's leading platform for outdoor and adventure tourism. We operate a comprehensive B2C platform and mobile application through which travelers can find hikes, cycling routes, mountain climbing routes, and any other kind of outdoor activity you can possibly think of. Users can also plan their own activities anywhere in the world using some of the best maps digitally available, and they can navigate on the trail and of course record their activities and share them with their friends and with the community as a whole. On the B2B side, we work closely with over 4,800 tourism destinations, with municipalities, with protected areas, but also with tour operators, guides and accommodations. And our holistic software as a service framework lets them basically manage their offers and their destination online, share with the community, promote their content, and even build their own websites and mobile applications as so-called white label solutions. Today, I've been invited to talk to you a little bit about how we support sustainable tourism through digitalization. And I'm very happy to do so because this is actually at the core of what we do. For us, sustainability rests on three main pillars. We have environmental sustainability, which is including the protection of the climate and the conservation of nature. We have social sustainability, meaning the empowerment of local communities, supporting marginalized groups, vulnerable groups, and protecting local cultures and traditions. And last but not least, we have economic sustainability, meaning that we want to foster sustainable business models that continue to generate income so that tourism can continue to thrive and generate income for local communities. Our approach here is that usually we believe that those that live in a destination, that run a destination, that have developed that destinations, they are those who know best what is good for the environment, for people and for local businesses. So our product is designed around enabling them to promote the right kind of tourism at the right place to the right target group. So what does this mean in practice? In traditional tourism marketing, money is actually the deciding factor. Whether you appear in the right magazines or on the right websites and on the most important trade shows, that all depends on whether you can afford it, whether you can afford to pay for it. This, however, very often excludes small businesses and, most importantly, emerging destinations, which means travel destinations in countries that do not have a lot of financial resources, who might lack a strong destination management organization and who therefore can't compete with more established travel destinations. So to change this, our platform is built a bit differently. Our directive is built around an algorithm that lets those who actually provide the tourism services or manage and develop the destination contribute content themselves, such as trail descriptions, points of interest, offers for guided tours and services, events, and so on, and lets them contribute it directly to the platform. And at the same time, our internal ranking favors content from these credible sources, from these local sources, so that we make sure a traveler to a destination will first see content
that comes from the local stakeholders who know the area best. This way, we can actually give a lot of visibility and exposure to local businesses, to local tour operators and guides, and support their income generation through tourism. And the reach here is enormous. So currently our platform has over 14 million registered users. Okay, so hiking, mountain climbing, cycling, all of these outdoor activities, they are generally considered sustainable tourism activities. However, they can still have a harmful impact on the environment, especially when people do not follow rules. So for example, mountain bikers, they might, by riding their bike through a forest, destroy sensitive plants. Hikers might disturb endangered animals, and a camper might accidentally start like a wildfire, a forest fire. Those are all big problems, and this is why we work closely with the management of protected areas such as national parks or nature parks. We've actually co-founded a platform called Digitize the Planet. This platform digitizes, together with the park managements worldwide, the rules of protected area, so the rules for the use of nature. And this data is then connected automatically with the Outdoor Active platform and all platform partners, with all other websites and apps that work with the Outdoor Active technology, so that the rules such as you should stay on the trail, or you shouldn't start a fire, like campfire, or you're not allowed to camp here, or ATVs or 4x4 cars are not allowed on this trail, things like that. These rules are then communicated to the traveler, and we make sure that they don't misbehave in nature, that they stay on the trails, that they adhere to the rules. And also, thanks to our digital data-based visitor management tools, we can actually help destinations and protected areas to understand the flow and movement of visitors in the destinations, so that we can make, or that they can actually make, better management decisions and guide visitors on the most sustainable paths while they are in nature, by, for example, sending park rangers there, putting up new signs, or marking other trails to keep people sort of in a corridor where they can behave sustainably. Now, in Albania and in the Western Balkans, we have been active for quite a while, but very active over the last 2 years with a project that's called the Open Tourism Data Initiative for Emerging Destinations in Southeast Europe. It's a project in collaboration with GIZ. And the goal of this project is to digitize outdoor and adventure tourism in the Western Balkans, meaning trails, points of interest, activities, and offers from local guides and tour operators, so that we can increase the visibility of the region as an adventure tourism destination among the most relevant target markets and target groups. Since August 2021, when we officially started the project, together with many local partners, most of them tour operators and guides, we have digitized over 1,500 trails and over 450 points of interest in the Western Balkans. And we've been quite successful with this so far. So these newly digitized trails alone, so just hiking trails, mountain climbing trails, mountain biking, cycling trails, all of these digitized trails, have generated over 600,000 individual page views. So this means that hundreds of thousands of travelers have now seen content about outdoor and adventure tourism in the region, in the Western Balkans. And we hope that many of them, well, now are inspired to travel to Albania and the neighboring countries in the near future. To make sure that this benefits mostly local businesses, we have started a close collaboration with the Association of Western Balkan Adventure Tour Operators that is currently in the stage of being officially established. There was a meeting in Kolažin last week. And together with the Association of Local Tour Operators and Guides, we will build a one-stop online platform for adventure tourism in the Western Balkans, so that anybody who's looking for inspiration and information to hike, cycle, raft, or climb in the region, they will be brought in touch with the local tour operators, guides, and service providers that offer these activities. So through content about the region and an attractive display and presentation of this content, we can actually connect travelers with the local service providers so that they can spend their money there. Now, if you would like to make use of the Outdoor Active platform and its enormous reach, if you want to promote your sustainable travel offers or the outdoor activities in your destination through the platform,
There's a link here that you can use to find a one-hour webinar explaining in detail how you can get started and get your content onto the platform and into the community. Also, early next year, we will run a six-session online training for those who wish to become better at creating digital content for the promotion of adventure tourism in Albania and in the Western Balkans. We don't have a sign-up sheet yet, but as soon as we do, I will ask Ladi to spread the word and send the link to you in case you want to join. I think this might be very interesting to some of you. I will now join you in the session for a Q&A and discussion, and I'm very happy to answer all of your questions. And mostly, I'm also looking forward to hear your ideas for how we can use adventure tourism and digital platforms to promote sustainable travel in the region. Thank you so much for listening. And before I close this, I would really like to share with you Outdoor Active's sustainability pledge. Just a little 2-minute video. As sustainability really is at the core of our values. And it might also give you a better understanding of sort of how we approach this very, very important topic. So thank you so much and talk to you soon. This forest is older than any of us. These rocks have been around for millions of years. The mountains have towered over every human that has ever lived. And these rivers have sustained life before any of us were here. We walk, we run, we climb, and we ride in beautiful landscapes and pristine nature. We get to be guests in culture that has grown for generations, and we meet each other in spaces that belong to us all. But the beauty is brittle, and the more we thrust ourselves into the wildest, most untamed and fascinating regions, the more we have to ask ourselves, what is the footprint we want to leave behind? Technology helps us understand how we behave. It gives us guidance, and it connects us, and it helps us protect what we must conserve. We want to take responsibility, and we want to live up to it for an outdoor tourism that is sustainable, regenerative, and meaningful. Join us on our journey to protect the spaces we love for generations to come. Join Outdoor Active. Okay. Dëgjova. Kjo ishte video përgatitur nga Simon. Simon tani është këtu me ne. Thank you Simon for being here. It's a real pleasure having you. Your presentation was very valuable, I guess. So I know Simon since 2 years now. We have been working in some different projects in promoting outdoor tours in Albania, so it's one of the best experiences in this field with Simon and his team. They are doing great in promoting Albania and the Balkan regions in Europe. They have millions of clients who use this platform, so we thought that it's very important for us to share his experience very shortly this time. But for anyone of you who might have some questions, please feel free to ask it now, or sure we will share his informations, emails, and other informations through email. So if you might like to be in contact with him later, but if Simon wants to add a few things regarding your experience directly with Albanian tour operators or tours in Albania, so if you can briefly please can share with us, it's very important. Thank you. Sure. Yeah, I hope it's okay if I speak English. My sheep is Shumpak, unfortunately. No, but generally, I must say that for us to be active, especially in Albania, has been a great honor from the start, because in many ways, outdoor and adventure tourism, mountain tourism, hiking tourism, cycling tourism in Albania
already encompasses a lot of the, let's say, sustainable features that we are seeking for in other destinations. So Albania, in many ways, is actually a destination that is sustainable by default, because you have a very strong local supply chain here with, you know, locally produced vegetables, organic vegetables, locally produced food, locally produced wine and other things. You employ a lot of local people. A lot of the money goes directly into the local communities. It is not like all of the big international chains already in Albania and making all of the money and taking the money out of the country. So it's actually the kind of tourism that we're looking for. But what I want to raise awareness about is that this is actually, it's not a guarantee that it will stay like this. And now that Albania is becoming a more popular destination, I think we're already very much seeing this along the coast for sun and beach tourism, but also in parts in the cultural tourism. And we will also start seeing this more in what we call outdoor and adventure tourism. So everything that happens sort of in the rural, more rural areas, not along the coast. We will see more and more international corporations moving in, and we will see also a lot of local businesses basically chasing quick and fast money, very often at the expense of nature and also of the local communities. And this is a big threat. So I just want to raise awareness about this. And I think the reason why your most important target markets, and I can only speak for outdoor and adventure tourism, because that is what we know a thing or two about. I'm not an expert on sun and beach tourism. I'm not an expert on cultural tourism. But when it comes to adventure tourism, the target group is specifically looking for basically these unique experiences that Albania has to offer, which it means that the special landscapes that you have, the traditional mountain villages that you have, that are still inhabited, the rural areas and all of their local products, the traditional, you know, shepherdry and the production of local foods, all of these things that are authentic, that are real, and that are sustainable by design, because, you know, they come from the earth, they come from the people, and they do not need big international corporations producing a lot of plastic or, you know, transporting goods over thousands of miles. You have it all there. And keep that. That is your biggest asset. Do not try and copy whatever tourism you find in Switzerland or whatever tourism you find in France or whatever tourism you find in Italy. Keep the Albanian tourism that you're doing, and especially the sustainable aspects about the Albanian tourism, because this is actually your unique selling proposition. So this is also a question of money, not just of sustainability. And if you just become a copycat of other destinations, then it's not Albania anymore. It's just a generic destination as you find them all over the world. So keep it local, keep it traditional, keep it authentic, and most importantly, keep it sustainable the way you've been developing rural and adventure tourism over the recent years. I think things like the new Vjosa National Park are a huge opportunity to boost rural and adventure tourism. Make use of that. More and more people will come. I would even argue in some regions of Albania, if we look at Theth and Valbona, we're actually at a point where the carrying capacities are reached. So we do not need more tourists in Theth and Valbona at the moment, but there are so many other regions in Albania that are equally beautiful and that see hardly any tourists at all. So I'd say, you know, let's develop Korab Mountains next. Let's develop the Vjosa National Park next with Permet and other sub-chapters. There's, whenever I go hiking in Šibenik National Park, I don't think I've ever met another foreigner there. This is one of the most beautiful areas in all of Europe, and nobody ever visits this, which, you know, in a way is good for the nature there, but you could generate some income through that for sustainable tours with local tour guides, local tour operators. Do that, but keep it sustainable. Don't go for the masses, go for the quality. Especially hikers are the kind of tourists who pay the most money and leave the most money in a destination, according to different studies. So they leave a statistically significant higher amount of money in a local destination. One hiking tourist can money-wise replace 3 to 5 sun and beach tourists. When it comes to the money that actually stays in the local communities, those are the kind of tourists you want. Focus on them. Small groups, few people who leave a lot of money in a local place. Use that potential. Thank you, Simon. Thank you very much for these words. Are very important, saying by your experience. We see your passion in this topic, because this is important. And now in Albania, we are raising awareness little by little that this is important. So we do things that are good. We need to protect them and to improve others that need to be improved. So thank you very much.
Maybe with the group you will be in touch, because we'll share even your contacts. So everyone that want to have more interest in outdoor active, even in directly to talk to Simon, you have possibility to have his email. Okay, I'm turning to Benjan. Thank you, Simon. Thank you. Can I say one more thing? Yeah, that's please. Actually, I forgot to mention that. And that is, you might be interested in hearing this. So I work very closely together with a number of universities. I'm a researcher, a research manager. And what I've been doing for the last 2 years is I've actually been sending students, either as interns, but also as excursion groups, to Albania to learn from local tour operators, from local service providers, about how to run sustainable tourism businesses. Because you've been doing this for a long time and you should be proud of this. So you do not need to look to Europe to learn from there. We're coming to Albania to learn from you. Just keep doing this good work. We're learning so much from you. So thank you. Great to hear. Great to hear this. Thank you, Simon. Landi, jemi okay, besoj? Pyetje tjera nuk kemi. Unë të falenderoj shumë, Landi. Falenderoj dhe Simon për të ndërhyrje. Shumë e rëndësishme dhe çfarë tha Simoni tani në fund është pjesa që duhet na bëjë edhe më shumë të ndërgjegjshëm, po dhe edhe të kemi kurajo që të vazhdojmë të drejtim, sepse po bëjmë gjëra deri diku të quajmë dhe padashje, ne jemi duke plotësuar sa standardet të qëndrueshmërisë. Simoni thotë që ne po sillim njerëz që të mësojnë te ju, por ne duhet të kuptojmë dhe të mbajmë këto lloj standardesh, sepse jo të njihemi. Dhe për të njohur janë këto që po diskutojmë në këto webinare, që ka standarde ndërkombëtare, ka kritere, ka dhe certifikime. Arbëria apo shumë persona të tjerë kanë pyetur konkretisht si bëhet, edhe në fund fare dhe procesi i standardizimit dhe i certifikimit është një tregues. Ti po e patë të certifikat, tregon që i ke hyrë ti procesi, ja? Certifikimi nuk është diçka që vetëm e merr, por të garanton procesin çdo vit, çdo periudhë. Nuk duhet ta ndatrojmë me greenwashing, ka dhe certifikime ose mënyra që shpërndahen certifikata për të qenë greenwashing, por duke lexuar standardet, kriteret, duke munduar ti përshtasëm ato në bizneset tona, ju do kuptoni që bëhet fjalë për një gjë më të madhe, bëhet fjalë për të menaxhuar në fund fare edhe biznesin tuaj më mirë. Po, Qamile, do ta keni adresën e emailit të Simonit me email. Do të dërgohet email, ju jeni të regjistruar, besoj të inicuar që në fillim të webinarve, kështu që do ta keni. Nuk e di Ladin, mund ta ndash te chati, në qoftë se e ke. Po. Okay. Okay, e kanë ndarë vetë Simonin, në të shofë. Okay, yeah, okay, great. E kupton shqipë nëse të vetë. Njës. Okay, e lipë. Okay, falenderit shumë. Thank you very much. Do shifemi të njëjtën tjetër në webinarin e radhës, do flasim prapë për marketingun e turizmit që ndryshëm, do flasim green branding dhe pozicionimin e bizneseve shqiptare në turizm. Do jemi në temat shumë strategjike, si pozicionohet brandi shqiptar. Faleminderit. Ndjes për nesër. Faleminderit Mirtion dhe Risis për këtë mundësi dhe faleminderit gjithë juve që na ndoqët dhe shpresoj të takohemi në takime të tjera, në të folur pikërisht për qëndrueshmërinë e turizmit dhe se si ta promovojmë atë. Faleminderit. Faleminderit. Natën mirëpafsh. Bye Simon. Faleminderit, mirëpafshim, natën mirë. Mirëpafsh.